Në fshatin Shënëpremte të Divjakës, sapo është ringritur që nga themelet kisha shekullore e Shënëpremtes, emër që ka mbajtur edhe vetë fshatin në kohë, megjithëse banorët janë në shumicë të besimit musliman. Kisha, sipas tyre, është shkatruar tërsisht në periudhën e revolucionit antifetar të vitit 1967, të ideuar nga kupola drejtuese e komunizmit dhe e zbatuar nga të rinjit e indoktrinuar. Megjithëse kisha qerrënuar, banorët thonë se toka ku ajo ishte ndërtuar është konsideruar gjithnjë e shenjtë dhe njihej si vend i mirë, me veti ndikuese në të ardhmen e njerëzve. Aty vazhdimisht shkonin njerëz për peligrinazh e ndiznin qirin. Megjithse kodra ku ngrihej kisha ka qenë një vend dominues për ndërtime në një zonë me impakt turistik, me fushpamje të gjerë, nga ku shihej bregdeti i Divjakës nga njëra anë dhe zonat e fushës e Myzeqes nga ana e Lushnjës, banorët e kanë ruajtur me fanatizëm duke mos lejuar ndërtime në territorin e vjetër të kishës. Madje ata nuk kanë pranuar që territorin ta futnin në hartën e privatizimeve në kuadër të ligjit 7501 për tokën. Tre vite më parë, me nismën e një grupi dashamirësish, por edhe të komunitetit të zonës u hapën themelet për të ringritur kishën e Shënëpremtes pikërisht mbi themelet e saj të lashta. Në ceremoninë e përurimit të kishës së parë pas rindërtimit të kishës së Shënëpremtes, ka marrë pjesë edhe një person i cili në vitin 1967 ka qenë pjesëmarrës i prishjes së ikonostasit. Bashkim Gega është shprehur në këtë ceremoni se dhunimi i një kulti fetar asnjëherë nuk është një gjë e mirë. Duke qenë se e ka vrarë ndërgjegja për atë moment, ai ndjehet tani mjaft i lehtësuar që ka qenë një ndër personat që ka mundësuar ringritjen e kishës. Përveç banorit zonës, unë jam kryetari i këtij fshati, Shënëpremte, që ka emrin Shënëpremte. Mbet tjefi njerë që fshatit ju rriti që kemri me ndërtimin e kësaj kishe, sepse ne kemi pasur të kishë. Që ka ndodhur me këtë kishë? Që ka ndodhur me këtë kishë? Si gjitha kishat e tjera. Unë jam një ndër ata, në 67-ën, kam qenë nga të parët që kam prishur të kishë. Që ka drubar për të prishur? Të thash, jam nga të parët për prishin e kësaj kishë. Si ka ndodhur me të rëgat kishka? Organizata të rinis me të frym partije që kishim në atë kohë, në i tabel në kurris, se erdhëm tu, shtyëm derën, prishim, hoqëm ikonat, prishim gjithë shka që a gjetëm, ca i morëm e vete që më ndaj poshtë për magazina që i bëm stala derësh. Dhe kjo është një frym që u përsonë të Shqiprin, jo këtu. Dhe të vetë me një që kam bërë keqë, në tërë jetën time, po vete 65 vjeç, kam bërë vetëm këtë që kam vendor, kam prishur kishën. Përveç të merreve që jo ngrije, jo shkrije, jo, po ishe i detyruar, s'kishte rrugë të dytë, unë vuradore prisha, dhe gjatë gjithë kësaj kohë kam menduar si do arri që të ndërtoj të kishë. Mu tjetën ta mi këtë mi, i kam ndihmuar, me aqë pushtetë sa kam pasur, tu kam ndihmuar dhe kryetari komunës, bënd të mundur, kemi ndërtuar të kishë sot dhe jam rahat fare. Ndihem shumë mirë, sepse qovan vendat e që prisha. Dita e diel ishte një ditë jo e zakonshme për komunitetin e Divjakës dhe të zonave për rreth. Pas një mungese 48 vjeçare, kisha e Shënëpremtes është aty për besimtarët ortodoks dhe jo vetëm. Kjo kishë mbart një simbolik të veçantë për të gjithë besimtarët e zonës. Megjithse për 48 vite kisha nuk ishte aty, kjo nuk e zbehu besimin e besimtarve dhe dëshirën e madhe për të ringritur edhe një herë atë në këmbë, si edhe për të arrisjell edhe më të fort, edhe më të bukur se dikur. Të dielën e 26 korrikut, kisha ishte tashmë një realitet i prekshëm për të gjithë besimtarët, jo vetëm për ata të fesë ortodokse. Punimet për të rindërtuar këtë kishë nisën rreth 3 vite më parë, kohë kur u hapën themelet e u vendos tulla e parë. Ndërsa sot, 3 vite më pas, nësaj edhe të një kontributi të jashtëzakonshëm të shumë personave të besimit ortodoks, shtëpia e Zotit u bë edhe më e fortë, edhe më e bukur. Qësa u hap demokracia, u njoftë me fjalë që ishte ekzistonte një kishë këtu, edhe na kërkoi vetë shenjtë që të vinim. Ne nuk e dinim vendin se ku ishte, po me anë të ëndrave kemi ardhur dhe kemi gjetur. Dhe qysh atëherë që kemi ardhur rregullisht çdo javë, i ndezim kandilin me vaj, i bëjmë paraklis, lutjet e ndryshme, edhe kemi ndihmuar shumë njerëz. Për shkakun që kanë ardhur, kanë pas 17 vjet pa fëmijë. Trendia,
me mrekullës e ti dhe me shenjë, mendimin e shenjtës, me ndërmetimit e saja, Prendia i ka dhënë fëmijë. Dhe sot e kësa ditë e vinë e falenderojnë. Kanë ardhur qorë dhe kanë ikur me dritë. Kanë ardhur të aksidentuar dhe i kanë dhënë doktorët një jetë pa shpresë. Dhe kanë ekzistuar dhe kanë mbijetuar dhe kanë bërë drek e darkë një piksaj me të madhe për falendrimin e Prendis që për të mrekullisht madhe që bëri. Djali lindi mirë, shnoshe mirë, në moshën 3 muaj që ra temperaturë fortë. Prindri se kuptun, e që unë i banë e zhene kokës në Tiran, doktor t'i thanë ka damtu trurin. Djalin moshën 4 vjeç, as fliste, syt hapur, goja hapur, as njifte njeri, as kërkon të buk, as uj, i smur djali. E qonë të i adit, më thënë djali me qonë të i banë të 3 here ka që i ka banë zhene kokës në Tiran, doktor t'i thanë për neve është i ka damtu trurin. Do jetoj, po do jetoj kotë. E djali Sla, dhe me thënë ka hargju, sa me baje 3 shpia, mësa ti djali, s'ka lanë vend. Në moshën 4 vjeç, me doli mu në andër këtu, vetë zoeshe në prajmëti. Më tha mu, tha, e thuj mentorit, tha, mësë shkoj ke doktorat, vinë këtu, tha, do të shërojnë djalin, tha. Mentorja është gjallë, po do një merë një pysin. Erdi, tha, mentor, tha, shumë ka dalë një andër këtu, këtu. S'po më shërojnë doktorat, tha, po më shërojnë andra, tha. Tha, shumë, ku ta dihëm, tha, shumë, më doli në andër, ti bënë si dush. I tha anusja vetë, hajta qojmë një herë ta. Ka pas festin, kishën, erdi fjeti djali këtu, edhe u mrekullu djali. Fjeti këtu dhe i doli në andër, tha, i nusa e bukur, tha, ndoli në derë, tha. Sigur ishe populli madhë shumë, tha. Po fëmija im, tha, ishte në gjenje, tha, i paralizu. Një kafë, një, si diçka egrë, tha, si e zezë, tha, kështu, tha, se qa ishte, tha, e fështirë, tha, do të të mandi djalin, tha. Ajo nuse e bukur tha e kapi tha, atë kafshën tha dhe ja puti kokën tha dhe e hodhi tha. Djali tha mu basi shqiponi tha, me kra dhe fluturoj tha. U shëru... Dhe pas asaj nate që fjeti... Pas asaj nate, djali tha, mas asaj nate, djali fidoj mami, babi, du buk, du uj, 4 vjeç. Qeshni në to vajzët e mija, se 4 vjeç fëmija ishte i ma, e se këshu kamadorës. Ski ishte lezet, të shë fëmija e si vogl, natë mosh ungrit, mas asaj andre këtu. Kisha e Shenë Premtes u ndërtua pikërisht mbi themelet e një tjetër kishe të shkatruar në kohën e diktaturës. Kjo kishë, me këtë konstrukt të bukur dhe bashkohor, u inaugurua ditën e diel, ndërsa u mbajt edhe mesha e kësaj jave me të pranishëm të shumë të ardhur nga zona e Divjakës, fshati i Shenë Premtes, e emrin e të cilit kisha mban, nga Durrësi dhe zonat të tjera të Shqipërisë. Shtëpia e Zotit u ndërtua në sajt të kontributit të madh të disa dhjetra personave, kryesisht ata për cilët Divjaka tashmë është vetëm origjina e tyre. Bindja se ky vend në cilin ndodhej e u rindërtua kisha që shohim sot është vend i shenjt, bëri që thuajse gjithë krahina të bëhej në një mendje për ta ngritur këtë objekt fetar, për t'i dhënë rëndësinë e dikurshme. Për ndërtimin e saj kanë kontribuar mjaft persona, me cilëve janë shquar mjeshtrat e zonës si Jara Lamkola, Aziz Murri, Fatmir Kaca e të tjerë. Në këtë kishë kanë marrë pjesë shumë kontribues dhe një nga këta unë kam marrë pjesë në ndërtimin e kishës. Kjo është një vepër kulti
që veç vepër kulti në këtë drejtim, kjo është një vepër, si që shikoni, vepër artistike, kulturore, për zonën tonë është gjë e madhe. Me gjitha të, nuk kam kontribuar vetëm unë, këtu ka kontribuar gjithë Komitetit Divjakës. Flas në emër gjithë ustallarve që janë marrë me ndërtimin e kësaj, këtu kam punuar mjeshtra Druri, Guri, ndërtimi. Falë Zotit, u realizua, ne jemi të gëzuar, Zotit në ndimovë gjithë. Po, pasioni imi i zdruktarit, edhe kishe dëshirë të madhe që kishën të zbëgëroja sa më shumë, edhe të ishe dhe gjithë komuniteti që çdo njëri që të vinte këtu, dhe më të ishe shumë i lehtësuar, të ishte do më dhe një paqë. Kjo që dëshira ime. Atë është. Sa zjatë si punë? Si punë zjatë edhe 2 muaj punë. 2 muaj punë me punimet që kishte drejtdyrë, drejtare, kishte ikonostasin kryesor, ikonostasin do punën e vetë. Për një kishë, ikonostasin shumë rëndësishme. Thash që doja që të punohe, të ngel të sot, motë, sa të kishin breza. Ashtë një prejote që të rrijë përgjithsisht? Atë të dëshiroja, me pasion, nuk doja të, si të themë, nuk doja që të talia njërzim, të aqë sa do vendë, të kishe njërzimi. Unë jam banori këti fshatit Shënë Prende, jam shumë i kënaqër që kjo kishë ndërtoje, se ne këte kishe kemi edhe si simboltane fshatit, se nga kisha ka marur emre dhe fshatit. Se ato ptanë që mund t'jemi ne këtu, Murris, kur kemi ardhur këtu, ju shalarë tanë, te kishë kanë gjetur këtu. Edhe kjo është simultan e fshatit. Tani, unë jam shumë i kënaqur atë parë që kjo objekt mu besuti mu ata të ndërtoje, edhe si banor dhe si ndërtus. Vazhdimisht në vinim dhe pa undërtuar kjo kishë këtu, në lindi ideja që diçka duhesh bërë, me qenë se kjo frekuentohesh nga të gjithë. Si pas banorve të zonës, vendi i kësaj kishe u ruajt me shumë fanatizëm, për vetë faktin se konsiderohet vendi shenjtë. Madje mes besimtarëve ortodoks kanë kontribuar edhe mbesimtarë të feve të tjera, të cilët nuk lejuan që truolli mbi të cilin është ndërtuar tashmë kisha të zaptohej nga personat papërgjeshëm, qoftë me apo pa ligj. Banorët e zonës menduan se këtu duhet të ringrihej kisha, e për këtë arsye nuk u lejua ndërtimi pranë saj. Thash kjo kishe shumë e vjetër edhe e shprishur në 67-ën, kur erdhi urdhë që të prishet edhe me kontribut në rinor gjas me u prish, po me urdhë nga lartë u prish edhe. Por, fshati sot është i shliruar që kjo ndërtuti dhe i herë nga para. Dhe bëhet shumë bukur, edhe për fshatin, edhe për gjithë besimtarët që besojnë në i Zotë, se i Zotë është për gjithë. Si u marrë vendimi për ringritjen e kësaj kishe? Tani, edhe kur ishtë ndarë kjo si tokë, nuk u ndati nga ne si ishim si komisioner, e lanë tokë kishë. E gjithën tokë kishë dhe e shfrëzun, e morën, përsa e kalun për të ndërtuar objektin. Objekti është nisër në gusht të 2012-ës. Pra rreth 3 vjetë të janë zhvilluar punimet të këtë kishë? Ullën themelet e kësa kishës, unë e piketova në ullën themelet. Tani punimet vazhduan si mas fondëve, pasaj gradualisht, nuk u bërë një hersh. Edhe përfundutit tani, të më meni që përflasim. Në fillimet e saj ne patëm probleme për të përcaktuar vendin se ku ishte dhe do të angulqim aty ku ishte, për mos të levizu. Morëm një plak nga Divjaka se dhja semrin. Aji ishte qirindezë që ka qenur jërë një kohë. Edhe aji në e tërgoj si mas të këti caracit këtu. Ja ku eshë këtë caracit. Këtë caracit këtu. Drejtë caracit ta keni dera dhe më mendi që ne piketuam, u binim se kishim rënë në themelet e vjetër, se kisha vjetër ka qenur 8 metra, kjo u zmadhuti u bë 10 metra, dhe kur hapëm themelet, ne ram në themelet në Vareza, edhe Vareza të regojnë se këtu murgjit i varosin. Ka qenë edhe një tip manastirja për? Kjo ka shërbyrë dhe më shumë dhe si manastirja. Në kishën e sa pëndërtuar, fatin për të pakzuar i pari e pati djaloshi Asti Gorea, i cili lidhi pak me Krishtin se do të bëhet një person i denjë për shoqërinë moderne duke u përpjekur për të mos mëkatuar kurrë. Instalacion të bitë të shqyri qëllë të një, në emër të alatin të bitë,
Mesha e parë, pas 48 vitesh, u drejtua nga ikonom Stavofori, Asti Gjoka, Pandeli Sota, të cilët u shprehen të jetë të kënaqur për praninë e tyre në këtë shtëpi të Zotit dhe falëndëruan të gjithë personat që kontribuan për ndërtimin e kishës së Shenepremtës. Fillimet e hapjes së kësaj kishe të re kanë pothuajse gati 2 vjet, kur ne ishim këtu, ishte edhe vetë mitropoliti i Beratit im Zot Ignati, i cili erdhi bekoi gurin e parë të themelit të kësaj kishe, ku krye dhe shërbesa e azmës dhe u bekuan themelit e kësaj kishe të re. Me kontributin, ndimën e Zotit Aqile, që ishte një nga nismëtarët, bashkë me Zotin Josif, edhe shumë të tjerë që kanë kontribuar këtu, dhe kjo ka 2 vjet, si thash, 2 vjet që ka filluar, edhe vazhdon deri ditën e sotme që erdhi ora që u bë mundur që ne të meshojmë brenda në këtë kishë të re. Fal. Kjo ishte mesha e parë që kryhet në trullin e kishës së Shenepremtës, sepse këtu ka qenë një kishë. Para viteve 67 këtu ka ekzistuar një kishë, e cila e urunua nga sistemi dhe sot erdhi ora e Zotit që ne të kryejmë liturgjinë hyjnore në këtë ndërtesë të bukur të shkëlqyer që kanë bërë besimtarët, kontribuesit dhe dhurusit e kësaj kishe. Edhe Irsia Ignati në fjalimin e parë që mbajti me ajazmon që bëri në këtë kishë, në vend, tha hapje një kishe të re, dekonisë nga pyetja që i bët juve atë ikonomit. Hapje një kishe të re, do thot mbyllja një burgu. Edhe ne për të jemi te për të gëzur për hapjen kësaj kishe, si që thash edhe me para, në të pak predikim që bëm, thamë që merite veçantë ka ky fshati këtu që e ruajti këtë pronësinë kësaj kishe para 67-s, se në shumë vendet e tjera nuk janë ruajtur dhe s'kemi ku t'i gjejmë ato troje, edhe është një fshat që mban të njëjtin emër, Shenepremtë, edhe për këtë ka dhënë një kontribut shumë të veçantë edhe fshati, edhe personalitetet që ishin në këtë komunë. Njëkohësisht, në këtë festën e Shenepremtës është një fis divjak, fis i Gorrenjve, që ata e kanë shenjtorën e tyre. Që e festojnë. Që e festojnë të, edhe ata u mobilizuan të gjithë, edhe me kontributet e tyre, kur peshën kryesore këtu e pati Arkile Gorreja dhe Josip Gorreja. Sot vetëm falenderime, falenderime dhe falenderime dhe minjohje, duke filluar që nga arkitektja, projektusja, që ishte aja e fillimit të punimeve të kësaj kishe, edhe drejt e kontribusit dhe dhurusit, si që është Zotë Arkile, Zotë Josif, edhe të gjithë të tjerët që ndimuan dashme mendime, kush me diçka të vogël, por peshën kryesore që ishtë me mbajtën këta. Dhe bëfshin gjithmonë gjëra të mira dhe Zotit i bekoj një jetë tjetëve. Inaugurimi i kishës së Shenepremtës ka përkuar pikërisht edhe me ditën e Shenepremtës, një fest që banorët e zonës nuk lën kurrë pa e festuar. Mesha e parë në kishën e re zgjati rreth 3 orë, ku morën pjesë banorët e zonës së Divjakës nga Lushnja, Durrësi, si dhe vendet e tjera të Shqipërisë e shumë persona që kontribuan për rindërtimin e kësaj kishe. Kjo e fundit një formë arkitekturore të shkëlqyer i jep një pamje të mrekullueshme kodrës së fshatit Shenepremtë, nga ku shihet e gjithë zona e Divjakës, duke mbretëruar në vendin që i takon. Nga kisha mund të shihet qartë me një perimetër të gjatë me sy të lirë gjithë krahina, ndërsa kësaj të fundit i rri gjithnjë përball kisha e Shenepremtës, projekti së cilës u realizua nga arkitektja Marsida Goreja.